Zezat po vinë, do pi presim, do s'pidim. Rrencat po na mhojnë, këshyrë neve s'po na lin. Kosovën na mloj kejt, rrena e hajnia. Deksha në këtë ven, po s'rren fjallët e mija. Këtu që o ka bot ma, s'o ka din kërkush. Provoje veç fol se shkon si qjalin rrush. Hajnat po na mhojnë se vet ja kem bo venin. Vjellni ateista se ju po ja dini renin. Bojnë hajgare qeveria, parlamenti, ministria. Veç tutën pineve typen në lojnë pa xhamia. Ju muni me kallzu veç që zhvillet vatani. Kejti kam dy dhen, tash po ju pengon e zani. Kyt ju që e votut more, pika ju raft. Syt ju qorrofshin edhe, dora ju thaft. T'kalli me qaki, mos prek fej edhe në xhami. Ju s'dini për këtë din, ju dini veç për hajnije. Këshyri një mas 100, që i bojnë skandala. Hoxhën po ma kesh, a i keshti, a i buzhala. Trill që aty pala je ty s'të politika. I vjen dita edhe vetës që janë që krimi dhon kritika. Që ot na i dardan, kishe burr politikan. Këtë pun ti kanë drejt, tash na përzihet me zan. Ju këtë jeni hajna, jep një fjallë edhe premtime. Pedera kriminela vrani njerin për ndikime. Votën shumë e doni që ta e lypni si kërqend. 4 vjet na njehni një muj, na qit një mend. S'keni fe, s'keni iman, dine jena musliman. Jena që ta mjekra, që desin për vatan. Jena bash ata që ju tutën na dini. Na doni kur na shini, e na shani veç kur pini. Si për shembull Ilir Deda për do njerëz që se din. Ma ofendon islamin e ma ofendon shamin. Aj, nonën e ka shkin, tash të mirin e të di. E more, cilin do që e kap, kap e njonin tjetrin. Një rrugë të shtrojnë i lypin kejt televizionet. Me rana e hajduka na u kanë mush kejt emisionet. Kallzoj, unë për kejt vllau jam ti mos t'i dish. Kur fola për Allah, ma kanal do një të nish. Kanë qef t'vullak hone lypin kangën e pazarit. Thu se zok paska këtu veç ajo tuna e. Fjalët e mia për fe, veshin po ja prishin. Hajt ndroje kanalin me të qani të nishin shani. Kur ti shiri këta qenë s'lypin mirë dita. Kanë qef me hongër darka masi që prejnë shirita. Qu avni Rustemi se gjallë koka e sot pasha. Na u mush parlamenti plot me shkije e udbasha. Beso mos jam ka muj, hajt qua mani plumin. Le t'jetojnë këtë fjalë dine ku e keni funin. Allahu ju dënov për kejt këtë që pi bëni. Rrenca, mashtrus, ju as vetë nuk e doni. Zonja Atifete ka pshuleje politikën. Ti ki haber për të qaq sa kali për muzikën. Beso, marrën vjen me t'pa edhe në ekran. Na s'jena shtet laik, jena popull musliman. Jem qata që djegim shkije në ditën e marsit. Jena musliman si Jasharajt e Prekazit. Jom një piramidit që në xhami shkau ma vrajti. Jom qaj që do t'keqen këtu gjithmonë e shajti. Jom qaj që ju keshe ju bën për ves pare. Edhe ata që sëndojnë bile pa ngu se kanë qare. Muslim for life jom pa kur far kompleksi. Unë tutna veç pi zoti s'tutna pi EULEX-i. Fjalët mos i harroni se unë si du dekoratat. Ti prokuror t'juve jap shursha gjykatat. Fajtorët hajnë tendera, o qafira, pedera. Na me boni sen ma t'vogël ta si shkije vin të dera. Men, na japin neve po beso që s'kam për veti. I pengon hoxh Irfani, i pengon hoxh Shefqeti. Se e din vetën qafira që asni sen se kanë halal. Ju kanë mush xhepat pare, ju kanë mush hunt me mal. Tani qysh me dash këtë fe, ma t'mirën që e kena. Mos harro se 95% muslim na jena. Hajt me nane fundin tani që aty vetën gjone. Mos e tut për mjekrës tem tutu pi dorës tone kqyre. Një herë vetën tani merrnu me akuza. Parlamenti jem u bob me hajgare plot cirkuza. Se i ralli është aty që e din jetën e gjorve. Kejt i kanë harru, kejt familjet e dëshmorve. Bon hajgare me arsim të korruptu me kisa dusha. Me bo veç mini, këthu s'ka me këta o kushve. Marre ju koft, ju Allahu ju dënoft. More, ditën kur shkoni kur e dhani mos ju knofte. Nëse mushni men inshallah, ju fol zoti. Mos e keshni t'hujin se kejt ta boni joti. Kejt ju hajdukat që milionat pi paloni. As një s'keni me marrë, beso me veti kur shkoni. Se tjetër bot besoni se keq ju mashtroj dynjaja. Ju mashtroj rakia, kur vnia e sefaja. Fajde gjiu mush ky ven, ka mos n'ditën e sotit. Tutën, pi njoni tjetrit kanë harru frikën pi zotit. Vajt, e hajnë mutin tani me studenta matën e shkretit me dajak, na u mësun pi 97-ën. Heu.